Një person u zgjetur pa shenja jetë në skaj të rrugës në qytetin e Skënderajt. Policia Kosovës ka njoftuar se ajo zgjetur në rrugën Afrim Gashi në Skënderaj, ndërkohë që vdekjen e tij po e konsideron së të dyshimt. Është raportuar se skaj rrugës u zgjetur pa shenja jetë viktima mashkull, komsiar shqiptar. Vdekjen e tij ka konstatuar një ekip i mjekësor në vendin e ngjarjes. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë i viktimës është dërguar në obduksion, thuhet në raport të policisë.